Partia e Bashkimit për të drejtat e njeriut ka çelur fushatën në qytetin e Korçës. Kryetari i partisë, Liguraç Karamelo, ka prezantuar për të pranishmit bashkëpunimin e ngushtë me Partinë Demokratike si një koalicion që i përmbush aspiratat e partisë së Bashkimit të drejtave të njeriut. Karamelo kritikoi jashtë për politikën e qeverisë Rama, ndërsa siguroi se pas 25 qershorit, së bashku me Partinë Demokratike do të rikthejnë marrëdhëniet me Greqinë në ato standarde që ishin në vitin 2009. Ne u bëm pjesë e një opozite shumë konstruktive. Shumë do me thense, e cila kërkon të zgjedit lira të drejta të ndershme. Kërkon të një shtet të shliruar nga krimi, nga droga, nga korupcioni. Dhe ju vedini që për para kishim një kokëfortësi nga ana e Zotit Rama dhe qeverisë që ai drejton. Jemi dëshmitarë që vendin dodheshe për palë një përplasje të madhe. Ishte opozita shqiptare, drejtusi i saj, Zoti Lulzim Basha, i cili me dituri dhe maturi arriti që jo vetëm të shmangë të këtë përplasje sociale në Shqipëri, por të jep të vendit edhe një marveshje të re, një nocion të ri, i cili do të hapë një perspektiv të re. Dhe kjo na jep besim që edhe ne jemi pjesë e këti bashkëpunimi, jemi pjesë e kësaj opozite e cila nesër do tjetë në pushtetë. Arsyeja se Partia Bashkim për drejtat e njeriut zgjodhi këtë rrugë, ka dhe një domethënie tjetër. Sepse ne, tek Partia Demokratike, kemi gjetur gjithmonë mbështetjen tonë, mbështetësin tonë më të sinqertë. Kemi parë një partner i cili ka mbështetur fuqishëm marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Greqisë. Dhe ju vedini që to marrëdhënie në vitin 2009 ishin marrëdhëniet më të mira që ka pasur ndonjëherë Shqipëria në historinë e saj me shtetin grek. Në takimin e zhvilluar në lagjen 10 të qytetit të Pranishëm kanë qenë edhe disa prej kandidatëve të tjerë të listës së Partisë Demokratike.